Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja këtë të njëjtë ka reaguar lidhur me vrasjen e biznesmenit në Shëngjin, Ardian Nikulajin, teksa tha se autoritetet po punojnë për zbardhjen e plotë të ekzekutimit të biznesmenit. Lidhur me akuzat e ishkruaj ministrit Sali Berisha, i cili në mënyrë të drejtpërdrejtë akuzoi qeverinë, duke i cilësuar ata si autor të krimit, Manja u përgjigj duke thënë se Berisha po e shfrytëzon këtë ngjarje të rëndë për arsye politike. Unë kam neveri dhe përçmim, sepse janë të njëjtët njerëz që vllavrasjen, nxitjen e përçarjes dhe përdorimin e viktimave për qëllime të përfitimit politik apo për qëllime personale e kam patur pjesë të ADN-së tyre politike këtu e 32 vjet. Ministri i Ekonomisë Drina Ibrahimaj njoftoi se rritja e pagave do të mundësohet nga fondet që janë parashikuar të mblidhen, nga rritja e ardhurave dhe nga riakolimet e brendshme. Do të vijojmë të ulim borxhin dhe ne do të vijojmë të ulim deficitin duke garantuar qëndrueshmëri fiskale. Për vitin aktual, në buxhetin e vitit 2023, në projekt buxhetin që kur u hartua në vitin 2022, ne kemishim parashikuar një politikë të rritjes së pagave dhe kishte një vlerë prej 2.4 miliard lekësh të parashikuara në buxhet për politikën e rritjes së pagave. Në ndakim me strukturat drejtuese në Kavaj, kryetari komanduar Keleta Alibeja tha se asnjëherë negociatat me grupin e rithemelimit janë bërë për hir të demokratëve dhe se dora e shtrirë për bashkëpunim nuk ka qenë asnjëherë për Sali Berishën. Një hall veti personal. Jo shkaktuar nga ne. Jo shkaktuar nga demokratët. Por kishte lidhje të drejtë për drejt me aleatin historik të shqiptarëve po e po. Po mbi dita të Partisë Demokratike. Shtetet Bashkuara të Amerikës. Erdhën në Shqipëri kur lindi Partia Demokratike. Alibeja u ndal edhe te koalicioni me Ilir Metën, për të cilin thot se Berisha i kishte më të lehtë të bënte një martesë me Ilir Metën dhe t'i shërbente të majtës, se sa të bashkëpunonte për demokratët. Rama, Berisha, Meta. Dhe janë shumë. Janë shumë njerëz të cilët vinë dita e zgjedhjeve, nuk shkojnë te kutia e votimit. Nuk shkojnë, sepse si të votosh njëri, është një lojë të kesh tjetrin. Pa, si dallim. Voto Ramën, po ke Berishën, ke dhe Metën. E di pse? Se oligarkët janë po të njëjtit. Po të njëjtit janë oligarkët. Ata janë gjithmonë të fituar. Makina e drejtuar nga disa adoleshentë përfundoi në oborrin e një shtëpie në fshatin Plirës të Policanit. Pasojat ishin tragjike për njërin prej tyre 15 vjeç. Mjeti drejtoi nga i vëllai i cili u plagos së bashku me dy shoqet e tyre, 14 dhe 16 vjeç, që po udhtonin në makinë. Makina që drejtonte i mitur i papatent ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar në oborrin një banese pasi u rrotullua 2-3 herë, tregojnë dëshmitarët, banorë të zonës që u erdhën në ndihmë të parët. Të dëmtuarit janë transportuar në spital dhe ndodhen në kujdesin e mjekëve. 16 vjeçari është transportuar në Tiranë. Adoleshentët po ktheheshin nga një ditëlindje me makinën Alfa Romeo të babait të dy vëllezëve që kishte ardhur nga Italia. Vrasja e biznesmenit Ardian Nikulaj në Lezhë tronditi vendin duke dhënë përsëri sinjale që krimi është fuqizuar. I ftuar në emisionin Aktualitet me moderatorin Grisela Zendeli, eksperti i sigurisë Fation Softa, tha se kriminalët tashmë të vrasin në çdo vend të mundshëm. Siguria në vend është tronditur përsëri dhe tregon që siguria publike është vënë në pikpyetje. Do të thotë që tashmë krimi godet në vendin e punës, godet në vendin e biznesit, godet në apartamente siç ishte rasti i fundit të klanit Duka, kemi goditje me eksploziv brenda një banese të një eksponente politik, goditje në eksponent të politikës dhe zënje masive konflikte me anë të vrasjeve të ndryshme siç janë armë të ftohta, krimi që ka goditur familjen, vrasjen e kunatës e tjerë, dhe kjo është një situatë e cila është një panoramë e këtij fillim viti dhe aq më tepër tashmë një klim jo fort e këndshme. Dhe urojmë të mos jetë e tillë për gjatë gjithë fushatës 14 majit. Eksperti Softa theksoi që kjo është era e parë që një vrasës si ai biznesmenit shfaqet aq lehtëshëm në publik. Pra, në përgjithësi vrasjet tjera kanë qenë më të kamufluara, personat kanë qenë të shehur, kanë qelluar nga makina, kanë ndjekur mjetin. Në asnjë rast nuk kemi parë një vrasës si ky që del nga zbret nga motori në mes të ditës, në vendin më të frekuentuar, në një zonë turistike, hyn në një nga strukturat më luksoze dhe brenda biznesit të viktimës. Shkon në afërsi dhe del ballë për ballë me viktimën në distancën 1 metër, 1 metër e gjysmë dhe qëllon me pistolet. Sipas Softës,
Gjarje të rënda kriminale ku autorët nuk janë gjetur e kanë inkurajuar më tej krimin. E kanë tej inkurajuar qytetarin shqiptar i cili pret dhe beson gjithnjë më shumë tek institucionet e shtetit, në veçanti patjetër edhe tek policia, sepse ajo që konceptohet më shumë nga publiku është policia e shtetit. Edhe policia është shumë e ngarkuar, edhe ajo është një proces reformimi, është një proces zhvillimi, sepse edhe ajo ka vetë problemet e saj. Qytetarët e Ballkanit Perëndimor nuk kanë shumë shpresë tek siguria ekonomike, sidomos pas luftës në Ukrainë. Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal realizoi barometrin rajonal me qëllim matjen e perceptimit pas luftës në Ukrainë, në të cilin u evidentua se 66% e qytetarëve në Ballkan bien dakord se lufta në Ukrainë paraqet rrezik për ekonominë e tyre, ndërsa 30% mendojnë se ka një rrezik të madh. Qytetarët e rajonit nuk kanë shumë shpresë tek siguria e situatës ekonomike nga kushtet e reja të krijuara nga lufta. Shumica e tyre, rreth 50%, mendojnë se do të mbetet e njëjtë. Një e treta e tyre, 35%, mendojnë se do të përgjegjësohet, dhe vetëm një pjesë e vogël prej 9% mendojnë se do të përmirësohet. Në përgjithësi, të anketuarët në Ballkan janë më të kënaqur me mënyrën se si autoritetet kanë reaguar ndaj luftës në Ukrainë. Të anketuarët nga Maqedonia e Veriut 67% dhe Bosnia e Hercegovina 66% ishin më pak të kënaqur, ndërsa të anketuarët nga Kosova 69% dhe Serbia 60% ishin më të kënaqurit. Gati 77% e qytetarëve në rajon mendojnë se do të ketë rënje ekonomike, 63% kanë pasiguri në furnizimin me gaz, 35% kanë pasiguri ekonomike, 21% friksojnë nga thellimi i ndarjeve sociale dhe politike, 14% friksojnë nga ngadalësimi i integrimit në BE dhe 23% i friksojnë një fluksi të ri refugjatësh në rajon. Në të gjitha ekonomitë e rajonit, tre shqetësime janë kryesore në rrafshin ekonomik: rënja ekonomike, furnizimi me ushqim dhe gaz dhe pasiguria ekonomike e tyre. Siguria ekonomike dominon shqetësimet në rajon, përveç se në Serbi, ku 41% e qytetarëve perceptojnë fluksin e refugjatëve si një nga tre efektet më të rëndësishme shqetësuese. Për herë të parë Tirana kryeson të 12 qarqe të vendit për nivelin e lartë të dembelizmit të popullsisë jo aktive në tregun e punës, që nuk është as në punë dhe as nuk kërkon të punojë. Të dhënat e Instat tregojnë se në tremujorin e fundit të vitit 2022, shkalla e inaktivitetit në Tiranë ishte 42%, duke lënë pas edhe Lezhën, e cila kryeson të renditjen për popullsinë jo aktive në tregun e punës për shumë vite. Tirana gjatë vitit 2022 reflektoi problematika në tregun e punës. Niveli i lartë i popullsisë jo aktive e çon në një shkallë të ulët punësimi në krahasim me pjesën tjetër të qarqeve. Megjithëse në kryeqytet dhe rreth tij janë të përqendruar rreth 60% aktivitetit ekonomik, gjysma e popullsisë së Tiranës nuk dëshiron të punojë edhe pse disa industri po vuajnë për punonjës. Në 12 qarqet e vendit, pas Tiranës, Lezhë, Dibra dhe Vlora, kanë përqindje të lartë të popullsisë jo aktive në tregun e punës me mbi 40%. Në krahun tjetër, Berati, Korça dhe Elbasani kanë nivelet më të ulta të popullsisë jo aktive në tregun e punës. Në të gjithë vendin, popullsia jo aktive në fund të vitit 2022 ishte rreth 860.000 persona sipas Instat, duke përfshirë të gjithë personat që nuk klasifikohen si të punësuar dhe as të papunë. Personat jo aktiv ose jashtë forcës së punës janë persona që nuk punojnë dhe as kërkojnë apo duan punë, sepse janë duke vazhduar shkollën, janë në pension apo me aftësi të kufizuara, mund të jenë duke përmbushur detyra shtëpiake ose nuk kërkojnë punë sepse besojnë se nuk mund ta gjejnë atë. Shkalla e inaktivitetit jashtë forcave të punës llogaritet duke pjestuar popullsinë jo aktive me popullsinë së njëjtës grup mosh. Ky tregues është rreth 38% në 2022-shin. Si popullata aktive, ashtu edhe ajo jo aktive janë pjesë e popullsisë në mosh pune. Anketa e forcës së punës vëzhgon popullsinë 15 vjeç e lartë, e cila është mosha ku njerëzit mund të fillojnë të punojnë sipas ligjit. Shqipëria ka pasur historikisht një nivel të lartë të popullsisë jo aktive në tregun e punës, si rrjedhoje zhvillimeve të vrullshme demografike të vendit dhe mungesës e një modeli ekonomik që të ishte i zhdërvjellët në punësim. Problemet në tregun e punës kanë qenë nxitësi më i madh i imigracionit në vend, dhe tani emigracioni është kthyer në një problem të madh për tregun e punës.